Kanë mbetur edhe pak ditë deri në përfundim të reality show Firma VIP, Cilieta Xhilaga u shpall fituese e parë këtij edicioni ditën e djeshme. Ky fakt e bëri të lumtur këngëtaren e njohur shqiptare pasi ka qenë në izolim për një kohë. Artistja është pëlqyer tejet shumë nga publiku për mënyrën se si është shfaqur brenda, duke marrë parasysh se kishte një mungesë gjatë në skenë. Ajo në këtë rrugëtim ka folur gjëra gjatë për jetën dhe karrierën e saj profesionale. Finalja e madhe e Firma VIP do të mbahet më 12 qershor. Fermerët vlen të seket se garojnë për çmimin e madh prej 100.000 eurosh. Kryefermer për këtë javë u zgjodh Ditea Berisha. Aga i besoi postin e rëndësishëm për të tretën herë fermeres. Kjo pasi Ditea Berisha ishte fermerja më e televotuar nga publiku. Ndërkohë në televotim do të jenë të gjithë fermerët, përveç Cilietës, e cila është shpallur finaliste, si dhe Renisi që është më pak i preferuar i natës së djeshme. Dy nga fermerët më pak të televotuar do të përballen në sfidën ditën e premte, si pasoj, njëri do të mbyllë rrugëtimin nga Firma VIP. Baby G dhe Dionisi kanë folur për marrëdhënien e tyre brenda fermës, ku shprehen se mes tyre ka vetëm një shoqëri të mirë dhe jo një histori dashurie. Lidhur me marrëdhënien e dy fermerëve, ka dhënë mendimin e saj dhe ish fermerja Gloria Meshi, ku shpreh se shoqët e dy kanë një kimi shumë të mirë në aspektin shoqëror.